përkatin e fundit të një pallati në rrugën e Kavajës ose zona mes Nisharaku dhe rrugës së Kavajës. Duket se zjarri ka përparuar edhe nga veshja e pallatit me polisterol informohem. Shikojmë pamjet e drejt për drejta prej andej ku duken ende shtëllungat e tymit. Me sa informohemi, zjarri ka prekur edhe katet e tjera të këtij pallati, megjithatë deri në këto momente nuk informohemi për njerëz të lënduar. Megjithatë urojmë të mbetet kështu ky lajm dhe të mos ketë njerëz të prekur, por në vendin e ngjarjes ndodhen forcat zjarr fikse dhe po mundohen të shuajnë këtë zjarr i cili ende nuk dihet se si është shkaktuar. Në lidhje të drejt për drejt telefonike, kam kolegun Igli Çelmeta, ndërkohë që shikojmë pamjet e drejt për drejta forcat zjarfikse, shikoni kanë përparuar në taracën e këti palati, në mënyrë që të bëjnë të mundur shuarjen e flakve të zjarit, i cili ka përparuar shumë dhe informohemi se ka prekur edhe katet e tjera të këti palati. Po do të lidhem me kolegun Igli Çelmeta për të marrë më shumë informacion. Igli? Do presim vetëm pak çaste. Igli, përshëndetje, më dëgjon tani? Përshëndetje, Ola. Igli, çfarë informacione kemi në lidhje me situatën me këtë zjarr? Janë shuar flakët e zjarrit apo jo? Se nga këto pamje që po shikoj, janë forca zjarrfikse që kanë deportuar në taracën e këtij pallati dhe nuk po shoh më zjarr. Pra, shuar ai apo jo? Zjarri është shuar, por vijon akoma shtëllungat e tymit, të cilët kanë përfshirë të gjithë pallatin ku ka rënë zjarri dhe 30 minuta më parë. Në vendin e ngjarjes ndodhi numër i madh zjarrfikse, të cilët ndodhen në katin e fundit të pallatit i cili është përfshirë nga zjarri, ende nuk dihen shkaqe sepse ka rënë zjarri në këtë pallat, edhe pse forcat zjarrfikse kanë ndërhyrë më një herë dhe kanë shuar zjarrin. Shtëllungat e tymit kanë përfshirë të gjithë bllokun e banimit, të gjithë pallatin dhe banorët të friksuar dhe të merruar janë larguar jashtë ambienteve të pallatit dhe forcat zjarrfikse përveç se po shuajnë zjarrin, po ndihmojnë të evakuojnë edhe banorët jashtë pallatit. Në vendin e ngjarjes e thash ndodhen edhe forcat e policisë, të cilët kanë bërë të mundur edhe largimin e banorëve nga pallati për shkak se të gjithë shtëllungat e tymit kanë përfshirë hyrjet e pallatit. Nga se është shkaktuar ky zjarr, dihet? Ende nuk dihet shkaqet e zjarrit, por nga informacionet prakë dyshohet një shkëndi elektrike, por ende nuk është e konfirmuar zyrtarisht. Është një dyshimet e para, informacionet e para paraprake dhe forcat zjarrfikse ndodhen në vendin e ngjarjes me shuarjen e zjarrit, do të jepet edhe informacioni zyrtar sepse është shkaktuar ky zjarr në katin e fundit të një pallati në rrugën e Kavajës, i cili ndodhet shumë pranë në drejtorisë të transportit rrugor në kryeqytet. Aktualisht flakët janë shuar, por ndodhet ka shumë shtëllunga tymi dhe janë përhapur, siç e thashë më parë, në të gjithë pallatin, në gjithë bllokun e banimit dhe apartamentet që ndodhen në këtë pallat në rrugën e Kavajës. Më thohet që zjarri ka rënë fillimisht në balkonin e një banese, pra në katin e fundit të këtij pallati, në balkonin e banesës, por nuk dihet nëse brenda saj ka persona, ka pas persona ku ka rënë zjarri, por deri në këtë moment nuk kemi informacion zyrtar as nga policia e shtetit, as nga shërbimi zyrtarës për persona të lënduar. E kuptoj. Këto janë pamjet e drejtë për drejta që shikojmë. Po, këto janë pamjet. Dhe ende ka tym që del prej andej. Ka ende tym dhe forcat zjarrfikse pasi kanë shuar pjesën kryesore të zjarrit, pra vatrën më të madhe të zjarrit, po merren së bashku me policinë e shtetit për evakuimin e banorëve, siç e thashë më parë. Aq i madh ka qenë zjarri sa të gjithë shtëllungat e tymit kanë përfshirë bllokun e banimit, pra apartamentet në këtë pallat i cili ndodhet në rrugën e Kavajës, pranë drejtorisë së transportit rrugor. Sa forca zjarrfikse janë në vendngjarje, sa makina? Ndodhen të gjitha forcat zjarrfikse të kryeqytetit të Tiranës, ndodhen në vendin e ngjarjes së bashku me shefin e shërbimit të zjarrfikses, po ashtu edhe forcat policore ndodhen në vendin e ngjarjes dhe po bëhet e mundur shuarja e zjarrit, cili zjarri është shuar, janë shuar flakët, por po bëhet e mundur edhe evakuimi i banorëve për të nxjerrë jashtë pallatit për shkak se shtrëngat e tymit janë të shumta dhe mund të dëmtojnë shëndetin
e banorë. Po si që thash, ende nuk ka një informacion zyrtar nga policia e shtetit, nga shërbimi i sirtikës për persona të lënduar. Nuk dihet në ende nëse ka pasur persona brenda banesës, pra në palatin ku ka ndodhur edhe zjarri, pra në katën e fundit ku ka shpërthyer edhe zjarri, nuk dihet nëse ka pasur persona brenda gjatë momentit që është përfshirë nga flakët e zjarrit, dhe ende nuk është përcaktuar shkaku i zjarrit, që thash dyshohet për shkëndije elektrike, por janë dyshime paraprake dhe ende nuk është konfirmuar zyrtarisht nga policia e shtetit dhe nga shërbimi zjarrtikës. Deri ku përparoi zjarri, deri ku ka përparuar, sa kate ka prekur të këtij pallati, Igli? Sipas informacioneve që kam nga shërbimi zjarrtikës, zjarri ka prekur edhe katet më poshtë, pasi siç e thash, zjarri ka rënë në katën e fundit të pallatit dhe zjarri ka përparuar edhe më poshtë katit të fundit, në katën e parafundit dhe më poshtë, po ashtu shturingat e tyrit janë përfshirë dhe kanë përfshirë të gjithë bllokun e banimit, të gjithë pallatin nga kati i parë deri në katën e fundit. Janë evakuar të gjithë banorët e këtij pallati? Deri në këtë moment është bërë mundur evakuimi i të gjithë banorëve të pallatit me ndihmën e policisë së shtetit, po ashtu edhe të shërbimit zjarrtikës. Ka ende disa banorë që po dalin së fundmi, por janë evakuar të gjithë. Siç e thash më parë, deri tani nuk ka një informacion zyrtar për persona të lënduar, por policia e shtetit dhe shërbimi i zjarrtikës kanë bërë të mundur menjëherë evakuimin e banorëve, pasi zjarri ka qenë i përmasave të mëdha dhe ka pasur shumë shtëvunga tymi, i cili ka përfshirë të gjithë apartamentet e banimit në këtë pallat, i cili ndodhet në rrugën e Gavajës, pranë drejtorisë së transportit rrugor. Përbërja e pallatit, pra veshja me polisterol ka ndikuar, sipas ekspertëve ndoshta që mund të keni pyetur ju atje në vendngjarje në përhapjen edhe më tej të këtij zjarri? Nga komunikimet e para që kam pasur me shërbimin zjarrtikës, më kanë bërë me dije që përbërja me polisterol e pallatit ka ndikuar në përhapjen e shpejtë të flakëve dhe në depërtimin e tyre edhe në katet e mëposhtme. Dhe për këtë arsye ka bërë një ndërhyrje menjëhershme dhe të gjithë forcat zjarrtikëse të kryeqytetit të Tiranës ndodhen në vendin e ngjarjes, po ashtu edhe shërbimet policore. Dakor, mirë, faleminderit Igli për gjitha informacionet e përsjella në studio. Kjo është situata deri në këto momente. Me këtë zjarr të rënë në katin e fundit të këtij pallati që ndodhet pranë rrugës së Kavajës, duket se shkak ka qenë një shkëndijë elektrike, megjithatë mbetet për të konfirmuar diçka e tillë.